presidenti serb Aleksandar Vučić në një postim në rrjetet sociale ka informuar për një diskutim që ka patur me të dërguarin e Bashkimit Evropian për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak. Ky takim ka ndodhur në Mostar ku Vučić po qëndron për një vizitë zyrtare, në të njëjtën kohë edhe Lajçak po qëndron në Bosnjë-Hercegovinë ku është takuar me drejtues të institucioneve vendore. Në reagimin e ti, Vučić për këtë takim, duke shoqëruar edhe me foto, ka theksuar se ishte një takim i mirë në me zotin Lajçak. Ndërkohë nga ana tjetër, vet Lajçak ka theksuar se pres që të dyja palët të vinë në takim, ku është menduar që gjatë fundjavës të ketë një takim për çështjen e dinarit me propozime konkrete. Vučić ka përsëritur se Serbia vazhdo me këmbgulje të zhvillojë një politikë të përgjeshme dhe serioze të ruajtjes së paqes dhe stabilitetit, por vuri në dukje se nuk ishte asnjë tërheqje apo kompromis për Serbinë kur bëhet fjalë për sigurinë e serbëve dhe mbrojtjen e interesave kombëtare. Si një partner unik i hershëm, Lajçak e di se gjithmonë dhe kudo Serbia do të luftojë për popullin e saj, vendin e saj dhe të vërtetën. Ne nuk kemi atë tjetër, as nuk mund të marrim një rrugë tjetër, ka shkruar Lajçak në Instagram, duke shoqëruar pra edhe me foton që ka zhvilluar me Lajçak në Mostar.